Në rregull është tash. Po ju dëgjojnë apo ju dëgjoni? Po çfarë më thon? Am shojnë mua ata ku... Am shojnë... Normalno se është vetë. Çfarë e heki kësën? Edhe mos marr mikrofonin. Po, tash... Pra kështu? Qëta që thua? Zotri Borim, nuk keni mikrofon, a ka mundësi me kish mikrofonin se ku që vjen e radha, nuk... Tash? Po ju ka pas shumë mirë pjo dëgjojmë, edhe pjo shojmë. Apo... Apo ndëgjojmë, ja? Mirë shumë. Faleminderit. Zoni pak I tash. Jo, Jo, shumë mirë zoni. Mirë Shumë tu mirë zoni. Ju nuk e dëgjoni dot më duket. Më shumë nuk ndëgjoj. Jo, mirë është. Edhe unë dëgjoj mirë, edhe ata besoj që janë të më dëgjoj mirë. Na po dëgjojmë shumë mirë. Faleminderit. Po Borimi është përfaqësuesi kujt? Përshëndetje. Përshëndetje. A jeni përfaqësues? Po, përfaqësues autorizuar, domethënë jam edhe pronor I kompanisë. I Borimi domethënë. Unë jam dërguar edhe në email. Mirë shumë. Autorizimin. Edhe përfaqësuesin e Mobeland nëse na kyçin. Nëse jo, autorizimin e keni Zotri Paqarizi veç mikrofonin shro dhe mundi me fillue. Në rregull. Po presim veç edhe pak. Zotri Paqarizi, mund është me fillu? Mos jeni kryesuesi I panelit. Po. Faleminderit. Përshëndetje për gjithë. Hapim sonten dëgjimore për të shqyrtuar pretendimet ankimore të operatorëve ekonomik, Mobeland, SHPK Soare dhe OE NTP Borimi dhe Korvoshtri, lidhur me aktivitetin e prokurimit inventarizimi I objektit të ri të Agjencionit Kombëtar të Privatizimit. Fillimisht ju njoftoj me përbërjen e panelit. Unë jam kryesuesi I këtij paneli, Rohi Paqarizi. Antar panelit janë Zotri Blerim Dina dhe Goran Milenković. Kemi dhe ekspertën zonën Blerina Horugdica. Edhe pse nga autoriteti kontraktues janë këtu, që janë krijuar kushtet për vazhdimin e sondes. Operatorët ekonomik, pasi kemi dy operatorë ekonomik ku kanë parashtruar Mobeland ka parashtruar në OSHP me datën 09/01/2021, ndërsa Borimi me 11/01/2021 kundër njoftimit për dhënie të kontratës, ku është rekomanduar për kontratë operatori ekonomik Graniti SHPK. Të dy operatorët pretendojnë se autoriteti kontraktues ka shkel ligjin e prokurimit publik dhe atë nenët I kanë potencuar në ankesë. OSHP më njëherë pas pranimit të ankesave ka autorizuar ekspertën me datën 14/01/2021, ku ndërsa ekspertja pas pranimit të landës ka shqyrtuar pretendimet ankimore dhe me datën 21/01/2021 na dorëzon një kopje të raportit të ekspertizës, nga një kopje keni marrë dhe ju fakt në procedurë dhe ekspertja propozon që ankesa Mobeland të aprovohet pjesërisht, ndërsa e Borimit aprovohet si e bazuar dhe propozon që lënda të kthehet në rivlerësim. Në pas pranimit të ekspertizës, përgjigjësit I kthen operatori ekonomik Borimi pajtohet, në njofta përmes raportit, ndërsa Mobeland në njofta me parashtresë se pjesërisht pajtohet me raportin e nga autoriteti kontraktues, nuk e dia kanë ky përgjigje, unë sa për shkak të shkresave nuk po, por tani do të deklarohemi këtu. Kështu që fjalën ja kaloj operatorit ekonomik ankues, po Mobeland, unë
ndërron pika shkurta faktet dhe argumentet e juaja dhe për raportin e ekspertit nëse keni diçka më shtë. S'po ndëgjomi. Blenim? Më falë se pas në nol mikrofon tash i lëshova. Nuk e kemi Po, përfaqësuesin e mobillantit prezent, nuk jenë kysh në seancë, vetëm përfaqësuesin e burimit e kurit e kemi. Po, bonim për quku, po. Po, vetëm Po. jo s'janë. Mirë, atëherë urnani nga borim, urnani përfaqësuesin burim. Borim për quku, apo? Po, përshëndetje për gjithë. Ju faleminderit. Ne s'kemi qatë shtojmë atë për nëse si përfaqësuesi i kompanisë burimit dekor pajtohem plotësisht me mendimin e ekspertit për ankesën tonë. Ashtu që sipas ankesës që kemi parashtruar edhe për rishërtim, edhe ankesën tonë dërguar në panelit ju, operatori ekonomik i shpallur fitues Graniti nuk i plotson kriteret as për se afërmi, domethënë sipas kriterëve dosjes tenderit, për atë arsye edhe kemi edhe ekspertim, po edhe kërkesën panelit organi shërtues programimin. Ne kemi cek, domethënë sipas pozicioneve që janë ceku edhe në ankesën tonë, shihet qartë se në pozicionet e cekura sipas renditjes e keni cekuna edhe në ankesë, nuk janë përputhje me dosjet e tenderit, me onka anashkalime të shumta, po ashtu edhe nuk janë ofruar as certifikata për standardizimet, cilat janë kërkuar në dosjen e tenderit. Kështu që kemi pas drejt edhe na pajtohemi plotësisht me mendimin e ekspertit, që ka dhënë vlerësimin e vet. Do të thonë janë shqyrtuar nga ana e ekspertit të gjitha pretendimet e ju janë kemore. Po, janë shërtuar edhe na jemi Çka i propozoni panelit atë? Çfarë vendimi? po panelit i propozojmë që ankesën tonë të ma merr plotësisht bazume në listim gjitha kërkesat që na dorëzue janë plotësisht kompania joni plotëson krejt kriteret krahasim me operatorë tjerë. Faleminderit të juve. Faleminderit. Nga autoriteti kontraktues, shohim nëse hyn ndërkohë këta të lajmëron mobillan, por se po duket se janë. Atëherë nga autoriteti kontraktues. Keni marrë raportin e ekspertit, urdhani e keni fjalën. Përshëndetje. Përshëndetje të gjithëve. Po e kam parë raportin e ekspertes shqyrtuese. Unë fillimisht po më thonë që pasi po flas në emën të raportit të Komisionit për vlerësim të ofertave, që qëndrojmë pas vlerësimit që është bëhe. Dy kompani, dy kompani kanë qenë përgjegjshme. Kompania Graniti është shpërblyer si kompania më e lirë në mesin e këtyre kompanive të përgjegjshme. Ky është ai rekomandimi që ka qenë nga Komisioni për vlerësim. Se i përket kompanisë parë Mobilland, edhe në ankesën që ata kanë bëhe, ju të gjithë e keni pa që çmimi është jashtëzakonisht i ulët, edhe po mos ishin rregullat e tenderimit të çmimit jo normalisht të ulët, do të shpallej si e tillë sepse vlera e parapam ka qenë 153.000 euro. Të gjitha ofertat tjera, do të thonë 3 ofertë tjera kanë qenë parafërsisht në shumën e parapam të tenderimit, ndërsa këta kanë ofertuar me një çmim jashtëzakonisht të ulët dhe qëndrojnë pas asaj edhe faktikisht edhe në letrën që ka dërguar, ata pohojnë që pretendimet e tyre kanë qenë të vërteta, çmimi më i lirë, po tërësisht ajo nuk është e bazuar, edhe pretendimet që i ka pasur operatori Mobilland nuk qëndrojnë. Se i përket mendimit e ekspertës këtu, edhe ekspertja e ka shtjelluar mirë se i përket kësaj çështje, edhe drejtat e autoritetit kontraktues dhe drejtat e operatorit ekonomik, po te ekspertja nuk pajtona ku ka gjetë
pjesërisht të bazuar për shkak në këtë moment, sepse nëse ka marrë për bazë që operatori ekonomik ka kërkuar qasjen e dokumentet zyrtare, faktikisht ka kërkuar pas afatit të parapam. Edhe normalisht që unë nuk i kam ofruar qasje, sepse në afatin e parapam brenda 5 ditëve, kompania Burimi Dekor ka bë kërkesë për qasje edhe tërë dokumentacionin e kërkuar brenda afatit më të shkurt të mundshëm ju ka ofruar në dispozicion. Ndërsa kompania Mobiland nuk e ka kërkuar një gjë të tillë, edhe ndoshta edhe në bazë raportit të vlerësimit që keni mujt me vrejtje përveç që ka ofertuar me çmimin jo normalisht të ulët, ka pas edhe lëshime tjera, domethënë nuk i ka plotësuar edhe kërkesa tjera të cilët janë kënd të parapam në njoftimin për kontratë dhe dosjet e nderit. Sa i përket kompanisë Burimi Dekor, unë dëshiroj me thonë këta që granitit ashtu si e ka vrejt edhe ekspertja, ne kemi dërguar letër për sqarim, kemi parashtruar 3 pyetje, na kanë kthy përgjigjet ashtu çfarë i kanë kthyer. Komisioni pas sqarimeve, domethënë që i kemi pranuar nga graniti, normalisht duke marrë për bazë edhe çmimin se dihet prokurimi publik, qëllimi i prokurimit publik është edhe kursimi i buxhetit edhe shpenzimet e fondeve publike në mënyrë sa më efektive, sa më racionale. Ne kemi marrë për bazë ato arsyetimet të cilat komisioni në të vërtetë i ka marrë për bazë arsyetimet, sqarimet që i ka dhënë kompania Graniti, edhe në bazë të atyre sqarimeve edhe është shpërblyer, është rekomanduar për kontratë. Na qëndrojmë mas atij rekomandimi. Ju si panel shqyrtues e vlerësoni a është e drejta në anën e autoritet kontraktues apo kompanive që kanë bërë ankesë. Dhe propozoni që të refuzohen ankesat me mbet fuqi vendimi i autoritetit. Apo? Nuk e ndëgjova mirë. Dhe propozimi ju, domethënë propozoni që më refuzohen ankesat. Po, propozojmë me refuzu ankesa edhe me domethënë vendimi i autoritetit kontraktues për dhënien e kontratës. Faleminderit. Faleminderit. Eksperte Unani, Blerina. Faleminderit nderuar. Ju normalisht e keni pranuar ekspertizën time, keni pa që i kam shtjellu pretendimet e të dy operatorëve ankus. I pari pjesërisht jam bazu të ajo që është dashur me ju dhonë qasje, se nuk shkruan kërkon që është 5 ditë, po edhe e kom shtjellu në mënyrë që me mirë kuptu edhe... Po, lutem, shkruan 5 ditë, se është... Nga autoriteti, a ka mundësi të ndëgjojmë, të ndëgjojmë ju japim fjalën nëse keni më vonë. Ja nalëm na nëse nuk... Mandej, jam mundu mja shtjellu në mënyrë që me mirë kuptu operatori ankus që edhe nëse kish pas qasje, nuk ju kish dasht kur gjë se atë qasje ka kërku masi që e ka marrë përgjigjen prej kërkesës për i shërtim nga AK-ja. Kështu që kjo është arsyeja pse e kam bënë një pjesërisht bazume, përndryshe pjesa tjetër që është çmimi jo normalisht i ulët është krejtësisht e drejtë, se shihet që ka shumë dallim edhe hiç pa kalkulu, edhe pse unë e kam kalkulu edhe vetë, në mënyrë që me pa që është bërë kalkulimi mirë për komisionit, gjithçka ka shkuar në rregull. Te operatori ankusi i dyti ka kërku autoriteti sqarim për tek operatori tash i rekomandum, mirë po specifikat cilat javë kanë në fakt përgjigjen që kanë kthy ata, juve fotot javë kanë ndru katalogut, ja keni pa. Domethënë vreta ndryshimi që u ndru të specifikat, edhe katalogun e parë që ju vetë keni kërku sqarime, edhe tek specifikat ku keni kërku në disa pozicione, është aty domethënë që lypët jo raft, jo ajo kë, aty në fotografi nuk shihen hiç. Domethënë, mandej kur keni kërkuar ju sqarime, ai javë ka ndru fotografinë dhe javë ka pru tjetër. Mendoj që nuk mundet me marrë me qenë në rregull kjo. Kjo është edhe arsyeja që mendoj që duhet më kthyen rivlerësim edhe më u pa edhe një herë. Fotot janë të ndrume. Kjo është, diçka tjetër nuk kam. Kjo është edhe arsyeja pse kam thënë.
Mirë, faleminderit. Atëherë anëtar të panelit, pasi ndëgjoj më parë, a keni pyetje? Unë një pyetje për ekspertën e kishna pos zonin Hruglica. A ka ndru komplet katalogun apo vetëm kur ka sqaru vetëm për një pajisje? Për specifikat, Operatori rekomandojnë për kontroll. I ka ndru që ato që kanë lyp këta sqarime, që ato që i kanë lyp sqarime, që ato ja ka ndru. Mirë po ka pas edhe mbas pretendimit. Çish specifika, domethënë tjera specifika ka shënu tjetër sen, tash me sqarime ka shënu tjetër sen, apo që ato i ka sqaru që kanë ekzistu. Tashti ato pozicione që janë kërku, për shembull u kërku një tavolinë në formë TS, në formë për shembull e rumbullakët. Ky e ka katalog fotografinë në formë ovale, që shihet shumë qartë. Mandej kur kanë kërku autoriteti sqarim, ky e ka kthy, e ka ndru fotografinë, ka thonë jo, kjo është e rumbullak, ta vden. Tash katalogu nuk u konkret në rregull. Mandej në disa pozicione tjera, për shembull pozicioni 4-5. Të varet ç'është fotografon, për shembull, sa në rumbullak mund më dol, varet pozicioni i aparatit. Nuk është bashkë qashtu. Për shembull, te pozicioni 4-5, tavolinë pune me konzol. Tash te 4-shi u lyp një tjetër formë, janë lyp për shembull në pjesë 3 sirtar, domethënë ka specifika në to. Ky ka pru, faktikisht kjo që to fotot katalogut janë në fillim kur i ka pru, domethënë operatorin ofertë që i ka ofru këto, janë fotografi të njëjta, a realisht specifikat në te 4 e 5 që dallojnë. Domethënë tash ka shënu specifika të reja. Tash specifika për fotografi tjera të katalogut. Domethënë veç fotografi specifikat janë të njëjta. Po, specifikat, normalisht specifikat e ka caktuar autoriteti. Këta veç është dash me qitë fotografitë aty të katalogut se çfarë kanë mu dok, pajisjet e tyne nëse janë fitus. Specifikat janë të autoritetit, qysh ka kërku autoriteti, mandej këta mi ofru fotografi qysh ka mu dok që janë realisht, vizualisht. Kjo është. Tash. Okej, faleminderit. Unë s'kam nëse. Faleminderit, ndërkohë kryesues. Faleminderit. Apat më duk nga autoriteti e patën. Vesh lëshon mikrofonin autoriteti. Jo, ne qëndrojmë si thash më herë, domethënë pas çati. Më duk që reagove. Jo, më herë reagova shkaku se më thon drejt nganjëherë gjithmonë po gjendet një arsye për kur po ka ndonjë ankesë që po thuhet pjesërisht e bazuar apo që po na shkakton dëm edhe ne autoritetet kontraktuese, edhe sepse kur po ka ankesa shumë sa nuk shkojnë në rregull, për shembull se përket volesave të tjera, po megjithatë unë qëndroj mas asajna. Tash të specifikat e di që kemi marrë garancion prej atyre që ata do t'i zbatojnë. Tash na kemi të bëjmë me inventar, besoj që ato që kanë ofru, po megjithatë na qëndrojmë mas asajna, tash juja është me konstatue është për vlerësuar në mënyrë drejtë. Mirë. Nëse s'ka pyetje tjera, atëherë seancën në shkollën të mbyllur. Faleminderit për pjesëmarrje. Shihemi herave tjera. Faleminderit ditën e mirë. Nëse më japet mundësia. Bërim, urna? Dishta nëse më japet mundësia. Dishta të shtoj diçka, se ekspertja shumë mirë sqaroi. Po. Ekspertja më onë që ka devijime të shumta kur është kërkue sqarime të shtesë, kur janë kërku operatorit rekomanduar për kontroll, më onë ka devijime të shumta mes fotos edhe specifikave, dhe më onë kur i kanë kërkue sqarime të shtesë për njëjtën tavolinë, ai ka ofru ovale. Teatrën herën tash në rregull, edhe në ekspertizë. Sqaroi shumë mirë. Pajtohemi plotësisht na. Faleminderit. Ditën e mirë. Shumë faleminderit. Ka të mira. Faleminderit.